rotacionin e mësuan në shkollë. Nga ky vit shkollor filluan edhe ta praktikojnë. Nxënësit e shkollës së mesme të Olët 2 në Vushtre më nuk e presin arsimtarin në klasë, por i shkojnë atij. Drejtori i institucionit thotë se këtë praktikë të re e nisën për disa arsye. Duke pas parasysh të konflikte mes nxënësve, bullizimin mes tyre, karnera shpërblyeshja fizike, atëherë ne kemi bërë që mësimdhënës të jetë çdo herë në klasë dhe nxënësit të lëvizin nga klasa në klasë. Kjo nisë po pëlqen edhe atyre që po e zbatojnë. Sjellë, si që thashë edhe më herët pas tërtin, pa ashtu dhe shmang shumë konflikte. Edhe po koma pak probleme, edhe po koma shumë aktivitet fizik. Edhe mësimdhënësi që do të qëndrojnë për 6 orë në të njëjtën hapsirë, thanë që shpejt u adaptuan. Do marë parasysh që thash është shkollë me rezultate, atëherë mirë pret edhe reforma, ndryshimet që bohen, se zakonisht në përto shkolla nisin ato ndryshimet. Koncepti nuk u kundërshtua as nga këshilli i prindërve. Drejtori ka bërë një prezantim kësaj pune, këtij ndryshimi, edhe shumica e kanë mirëprit. Drejtoria e arsimit bëri me dije që kjo metodë e re e mësimit është në fazën eksperimentale dhe nëse do të ketë rezultat, do të aplikohet edhe në shkollat e tjera të kësaj komune.